Ju qifsha të fisin pidh. Normale si e këtu di debile ke ik tash buk. Po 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 po. O çuna bëjani mor burr, bëjani mor zhulaqes edhe 80 follow. A ma bëjani edhe 80 follow mor burr ta fus live. Bëjani edhe 80 follow ta fus live. He c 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 c. Bëjani follow dhe 80 veta ta fus live mor burr. Ik pra, ik provoj herë mor se shko, jo 915, ja tha se shkove 950. Hec, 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 bëja një çik follow kësaj mor burr, ta çoj 1000 vet aty live kjo. Hec, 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 hec. Futat bjondën, po ike po ja qiro bjondën se kush ka bë bjondën. 957, edhe 40 follow çuna. Edhe 40 follow, edhe 40 follow, edhe 40 follow, edhe 40 follow. Hec, bëni dhe 40 follow mër burra, man dhe 40 follow. Hec, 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 edhe 40, edhe 40, edhe 40, edhe 40 se shkoj. Hec mër burrë, 40 se Sa lek ta shitje adresën. Sa lek ma shitje, por 600 euro i dhash. 971 edhe 20 follow çuna, edhe 20 follow, edhe 20, edhe 20, edhe 20. Ha moj qorre si bëre që vdeksh ishalla. Edhe edhe 20 follow 980. Ec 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 ec. Edhe 15, edhe 15, edhe 6, edhe 6, edhe 6, edhe 6, edhe 6. Edhe 6, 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 ec, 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 ec. Edhe 6 follow. Ha, mër, komento dhe herë, mër burr. Komento dhe herë, edhe 6 follow. Y, uaj që mbyth. Y, të hyft ky. Kush ja hoqi pinin, mër burr? Ore, kush ja heq pinin? Ik e futu me qorre, hec shpejt. Hec e futu live, hajde. Hajde më ti.